Radhët e gjanta e Gjastina Severës në filialin e postës Dega Shkodër gashkoder këthet në shqecim për shdo individ që përbavet me një gjëtë të tjilë. Për këto situatë të përviqme dhe të bezdishme këtë herë për po meren masa, duke shtuar sportele në mënyrë që të përbalohet fluksi i qytetarve, është drejtori Paulin Doja i cili pohon një fakt të tjilë. Sezonin turistik fluksi i klientëve shtot falë dhe prezencës e të huajve, por nimi si shtaqë kemi programuar që në sezonin Fluxit të ma që është sezoni turistik i verës, dhe daj i festave të fund vitës, sidomos kjo i verës, në pareqet një realitet me një flux në një ngarëkes në sportele shumë të anë. Ne vazhdimisht kemi marë masat e duhra për shtimin e sporteleve, Ndërko i pyetur edhe për vonesat e kryuara përse përket porosive të qytetarve qoftë blerjet online apo edhe dokumenta dhe materialet të ndryshme, drejtorin doja shprejt se ngërë që i qëndron që në vëndet ku bëhet porosia, da i këshilon që njerëzit të paracitën pram postës dhe të informohen në lidje me këtë problematik. Në shumë raste problemi është në vendet të tjera, por kërkohet pra në gjyrave tona. Dhe në një farë nërët kush nuk e njëpë specifiken në funksionimit të program të dërgesa dhe të arritjeve, nuk e dinë sepse mund të jetë një problem që ka ndollë, po, thom, po themi në Itali, në Gjermani, në Hollan, por e kërkon të Ne kemi dëtërimi vetëm të japim informacionet se ku kam rritur letra në qëfar pikat të të gjurmohet dhe të jopim informat. Posta është dira e parë që përplase qdo turista po dhe qytetarë dhe masa që po mere në kuadrë të një shërbimi citsor është një bonus për qytetin e shkodrës.